Rreth 11% e borxhit të jashtëm të Serbisë përbëhet nga detyrime ndaj bankës shtetërore kineze Export-Import Eximbank, sipas raportit të fundit të tetorit të Drejtorisë për Borxhin Publik që vepron në kuadër të Ministrisë së Financave të Serbisë. Vendi aktualisht shlyen më shumë se 10 kredi kineze të marra kryesisht për projekte infrastrukturore, me një vlerë totale prej rreth 2.8 miliardë euro. Megjithatë, borxhi real ndaj Kinës është edhe më i madh, pasi Serbia ka marrë kredi edhe nga Bank of China, veçanërisht për projekte të infrastrukturës komunale dhe kanalizimeve. Sipas të dhënave zyrtare, Serbia është më ekspozuar ndaj kredive të Eximbank sesa ndaj disa institucioneve financiare europiane, përfshirë Bankën Europiane të Investimeve. Kredit kineze merren më shpejt dhe me më pak kushte politike, por mungon transparenca dhe procedurat e tenderimit publik. Angazhimi i kompanive kineze në projektet infrastrukturore në Serbi shpesh është shoqëruar me akuza për shmangje të tenderëve publik. Autoritetet serbe bazohen në marrëveshjen e vitit 2009 me Kinën për bashkëpunim ekonomik dhe teknik, e cila lejon kontraktime direkte. Çështja e transparencës u bë edhe më e ndjeshme pas tragjedisë në stacionin e kuroror të Novi Sadit, ku në nëntor 2024 humbën jetën 16 persona. Projekti ishte realizuar nga një konsorcium kinez pa tender publik dhe aktualisht është në hetim nga prokuroria për krim të organizuar. Serbia do ta shlyejë kredin për këtë projekt deri në vitin 2039, ndërsa borxhi aktual arrin në 763 milionë euro. Autoritetet serbe i preferojnë kredit kineze sepse nuk shoqërohen me kushte politike, ndryshe nga kredit europiane që kërkojnë standarde për zgjedhje të drejtat e njeriut dhe liri mediatike. Megjithëse kredit kineze janë mesatarisht 0.5 deri në 1.2% më të shtrenjta, ato shihen si mënyrë shpejt për realizimin e projekteve infrastrukturore para zgjedhjeve. Kina sheh Serbinë si pjesë të nismës strategjike e rripi dhe rruga, me synim lidhjen e portit të Pireut në Greqi me Europën qendrore përmes ekurrudhave dhe autostradave. Përveç kredive, Kina është e pranishme në Serbi edhe në investime të mëdha në miniera, metalurgji dhe energjetik, shpesh të shoqëruara me kritika për ndotje mjedisore dhe mungesë llogaridhënie. Ekspertët paralajmërojnë se bashkëpunimi Serbi-Kinë përmban shumë zona të errta, sidomos për shkak të kontratave sekrete, mungesës së tenderëve dhe dyshimeve për korrupsion.